Deri dje në orën 18 kanë aplikuar mbi 130.000 bashkëdhetar në KQZ për zgjedhjet e jashtëzakonshme. Sipas zëdhënësit të KQZ-s Valmir Elezi, në sistem janë 30.000 qytetar nga Mërgata, ndërkaq verifikimi i aplikuesve përmes shumicës nga ta nuk janë identifikuar. Më 13 janar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kishte filluar aplikimin për votuesit jashtë Kosovës. Qytetarët të cilët janë shtetas të Kosovës, por jetojnë në vende të ndryshme të botës, do të kenë mundësinë për të bërë pjesë e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në vend. Më 21 janar, në orën 18, ka përfunduar edhe periudha kohore e aplikimit për këta persona si votues. Gjatë periudës së aplikimit, pra deri më 21 janar në orën 18 sipas kohës lokale në Kosovë, kemi pranuar me 10 mijëra aplikacione për të regjistruar pra si votues jashtë Kosovës. Sipas zëdhënësit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, deri më tani kanë aplikuar qindra mijëra persona. Sipas të dhënave të cilat i kemi pranuar nga shërbimi votues, kanë qenë të pranuara rreth 135.000 e-maila në adresë të shërbimit votues dhe të cilat janë të pahapura, por që shërbimi votues është vazhdimisht duke i kontrolluar. Sipas Valmir Elezit, ky numër gjatë verifikimit të personave mund të pësoj rënje. Ta kemi parasysh se ky numër i raportuar për aplikacione për të cilat është bërë futja të dhënave, është shifër e cila mund të pësoj ndryshime, sepse mund të ndodhë që për të njëjtin person të kemi më shumë se 2 aplikacione për regjistrim. Në anën tjetër të regjistruar në sistem janë 30.000 qytetarë nga Mërgata. Me që në këtë proces është bërë edhe verifikimi i aplikuesve përmes telefonit, shumica nga ta nuk janë identifikuar. Gjatë periudhës së verifikimit të këtyre aplikuesve, pra, të cilën e kemi bërë përmes telefonit, kemi edhe raste kur qytetarët që janë emëruar në telefon nuk kanë konfirmuar identitetin, do të thotë se kanë thënë që ne nuk jemi këta personat të cilët kemi bërë aplikimin. Zgjedhjet e parakoshme për kuvendin e Kosovës do të mbahen me 14 shkurt 2021.